test sasi së energjisë në tregjet ndërkombëtare dhe keni në plan që të nisin dhe kufizimet. Realisht, a keni një tjetër plan për të rritur kapacitetet gjeneruese të energjisë në vend pasi prej dekadash varemi nga të njëjtat burime të prodhimit të energjisë dhe të rikthemi edhe një herë çështjes së naftës. Është konstatuar në treg që rritja e naftës është pothuajse e njëtrajtshme në të gjitha pikat e tregtimit të karburantit. Mos duhet të rritur monitorimi dhe kontrolli në këtë moment pasi siç e përmendi edhe pak kryeministri, spekulimet nuk mungojnë. Shumë faleminderit për pyetjen. Do ta nis me sqarimin. Nuk njoftova që do të ketë kufizime. Se pastaj do humbi sensi gjithçka që them dhe do dali lajmi që do ketë kufizime. Nuk do të ketë kufizime. Por ajo që duhet pasur parasysh është që e theksoj edhe një herë, çmimi është një hallë shumë e madh. Por që sot po mbahet në kurriz nga qeveria shqiptare, nuk po e ndjen familjare. Dhe ndoshta kjo është dhe arsyeja pse sot po diskutojmë si të ulim çmimin e naftës. Ka edhe një mundësi tjetër për naftën. Duhet të konsumojmë më pak. Mos marrim makinën për të blerë cigare apo për të blerë bukë cepi rrugës, po të ecim me këmbë. Kështu ndodh kur rriten çmimet, duke qenë se ky është një produkt që tregtohet në treg nga privatët. Dhe shteti nuk ka ç'a bën. Sepse po e hoqë taksën nga nafta, do ta vendosi, do ta paguani ke DPSHTR apo jo, sepse ajo është taksë karbonit. Çfarë ka nafta brenda, ka taksën ka urtë? Po, po patjetër, është taksë karbonit, është taksa e qarkullimit, të cilat do të paguhen, sepse janë taksa që aplikon gjithë Europa. Tani, nëse këtu bëhet fjalë që ta heqim dhe ta vëmë atje tek patentat apo të jetë në çmimin e naftës, që bën më sens, sepse kushdo që blen naftë, do të thotë që i jep një automjeti. Unë nuk e di që shkojnë të blejnë naftë me bidona për ta bërë për përdorime të tjera. Tani, këtu kur flasim për çmimin e naftës, ka edhe një gjë tjetër për të bërë, për të kursyer nafta. Kurse për sa i përket kufizimeve, nuk do të ketë kufizime për sa kohë ne garantojmë energjinë. Kur tregu të shkojë në ekstremitete, pasi u shpjegova, dalim për të blerë në import dhe e kemi shumë të vështirë të plotësojmë atë sasi që kërkohet për të plotësuar kërkesën e tregut përveç gjenerimit vendas që ne kemi. Kështu që nuk do të ketë kufizime deri ditën kur ne do arrim edhe me këtë çmim të lartë të sigurojmë në treg energjinë, por po përballet me këtë e gjithë Europa. Sepse ne shkojmë në të njëjtin treg aty ku blen Italia, aty ku blen Gjermania dhe kushdo. Për sa i përket rritjes kapaciteteve. Ne kemi një strategji dhe kemi vite që punojmë për të. Sigurisht, në energji kemi dy çështje kryesore. Një, që quhet capital intensive, pra çdo nukël energjetike kur ndërtohet ka nevojë për kapital të rëndësishëm. Dhe e dyta, që një nukël energjetike të ndërtohet, qoftë kjo park fotovoltaik, hidrocentral, park eolik, kërkon dhe një kohë nga gjeneza kur është studimi dhe deri tek momenti i operimit. Megjithatë, ne tashmë jemi në faza shumë të avancuara për gjitha projektet që qeveria ka dhe më pas do t'i referohem dhe projekteve private që janë të rëndësishme gjithashtu. Parku i Karavastas tashmë ka përmbyllur të gjitha kushtet dhe kërkesat, ka nisur dhe faza e përgatitjes kantierit, unë dhe kryeministri kemi qenë atje kur ka nisur kjo fazë përgatitje dhe tani jemi në fazën e ndërtimit. Muaj mars shënon ndërtimin e parkut Karavastas, që muaj më rezulton që duhet mbarojë brenda 12 muajve. Dhe flasim për një nga parqet më të mëdha në Europë, 140 mega, nga i cili shteti përfiton 70 mega nën PPA. Sot, të përmendim PPA në Karavastas, duket me të vërtet abstrakcion. Dhe me thënë sot, kur çmimi shitet me 550 euro për megavator, Republika e Shqipërisë ka siguruar 70 mega me 24.86 euro për megavator. Dhe këto janë të gjitha punë dhe veprimet bëra nga kjo qeveri. Ndërkohë, në të njëjtat hapa ndodhet e parku i spitalës, sigurisht me kohë tjetër, pasi kjo është një garë që është zhvilluar një vit më pas. Duhet thënë që shumë shpejt po ecën dhe kemi ecurit shkëlqyer në atë pikë teci i Vlorës. Teci i Vlorës, i cili ka katër faza për implementim dhe siç ju e dini, bëhet nga një konsorcium amerikan i udhëhequr nga Accelerate Power. Ndërkohë, që kemi nisur punën edhe
për skavicën, ndërtimin e skavicës. Shumë e përfolur, e përdorur politikisht, i kemi mërzitur pjesën e opozitës pasi ka qenë një projekt në sirtar prej vitesh, por ne nuk mund të merremi pra kujt i prishën ëndrat dhe kanë dashur ta bëjnë vetë se bëjnë dot, dhe meqense kanë bërë dot vetë, tani çfarë s'po thonë dhe po i shqetësojnë njerëzit që jetojnë atë zonë. Kështu që Skavica është një realitet, Bechtel është në teren, studimi gjeologjik që është pjesa e parë dhe markimi i lishenit, pra që do të ndërtohet për llogarit të kaskadës, duke qenë se Skavica nuk është thjesht një hidrocentral, por është optimizuesi kaskadës, është drejt përfundimit. Dhe me një herë të përfundimit të studimit gjeologjik dhe atit fizibilitetit, nisim fazën e negocimit përsa i përket termave financiare dhe me një herë do niset projekti detajuar për të qenë në teren dhe për të nisur ndërtimin rreth janarit të 2023-shit. Këto janë të gjitha masat që ka marrë qeveria shqiptare për rritjen e kapaciteteve që do të fillojnë të kenë duke nisur nga viti 2023 e në vazhdim dhe duke rritur kapacitetet tona dhe duke i shumë fishuar ato. Duhet të gjithashtu që kemi nisur një projekt të ri të mbështetur nga Berzhi përsa i përket eolikve. Dhe jo vetëm eolikve që deri më tash mund të ketë pasur disa përpjekje të sektorit privat në Shqipëri, por të eolikve të vendosur offshore, pra në det. Jemi duke bërë studimin në këto momente, duke qenë se besojmë se offshore-i, pra vendosja eolikve në det, mund të jetë një potencial shumë i rëndësishëm për plotësimin e kapaciteteve gjeneruese në Republikën e Shqipërisë. Megjithatë, unë do t'ju rikthehem edhe një fakt shumë të rëndësishëm që kam dëshirë ta ndaj me ju, pavarësisht se jemi edhe ngushtë me kohën. Kaskada ka qenë e dizenjuar me tre hidrocentrale që ka sot, por dhe me tre hidrocentrale të tjerë, të cilët janë privatizuar në mënyrën më flagrante, thjesht në shkëmbim të një TVSH-je të papaguar. Kaskada sot vuan edhe për shkak të privatizimit të Shkopetit, të Ulcës dhe të Bistricës. Kështu që paguajmë kosto edhe të veprimeve të papërgjegjshme që janë bërë ndër vite. Sot në na duhet që të mitigojmë problemin që kemi, na duhet të zgjidhim pa dyshim pavarësinë energjetike të Republikës Shqipërisë, të cilën mund të arrim, por ju nuk duhet haroni faktin që jemi përballur me tërmetin, me pandemin, dhe na është dashur shpesh që investimet jo t'i ndërpresim, por ama t'i kemi më të kontrollueshme pikërisht për subvencionuar energjinë apo edhe kërkesat tjera që ka pasur. Faleminderit.